Përmeti 26 nëntorit 2019 la pas 3 një numër të madh familjesh në Durrës. Megjithëse ka kaluar më shumë se një vit, rreth 40 familje në njësinë administrative manës vazhdojnë të jetojnë në kontenier. Ky është dimri i dytë që po kalojnë në këto kushte që vet ata e cilësojnë si te të vështira. Banorët tregojnë se I kishin premtuar që viti I ri do të gjente në shtëpi të reja, por kjo gjë nuk ka ndodhur. Ndërkohë që nuk kanë informacion se kur do të nisë rindërtimi për banesat e tyre që u shëmbën pas tërmetit si pasojë dëmeve. Shumë ke, mbranda rima të mbyllur, një vit e ca, që njës të nëndorë, I morën gërmalat, të gjithë, I oqen, e sheshuan, të ashtë I neve duam që të nabohet të vëndja të ku e kemi pasë, e kemi 70 vjetë këtu që përjetojmë. Ma ke nuk ka ku shkonë. Tu është vështërsia njeftë, të ashtu, në këtu në kushtet vështira, këtu I në veti 5, ju I në veti 4, 9 vetë, ku të shkim? Ku të shkim? Si më të cilmi, shifi kushtet. Nuk dim gjë, asë nuk e kemi morë vesht fare, unë e kam individuale, pa të në thanë dhej për vitri dhe fut mi mërinë, ne fare. S'kjo është, së dim, nuk mu e më vesht asë një gjë. E ne vjeshmi, ne si mjeshmi një lojë, dimën ma. Si mjetë, si vjetë, ftoft është, pa punimi, pas një tardun, të gjithë pa punimi, me borgje. Në këkem të në bana të shpia, delim shpiton, se këtu në tua jetesa shumë e vështirë. Për vitri, thënë, dhe futën shpia individuale, ato si janë shpia individuale, dhe futën mërejnë fare. Asë nuk aprish akuma. I kemi hek qatin, se thënë, hish një qatin, hish një rëbat, ato I kemi hek, në asë një zonë nuk bëhët. Të gjithë janë I lojtë, të gjithë, si jemi këtu, jemi këtë në vështërsi. Në munges të një përgjigje zyrtare për këta banorë, këto familje do duhet të jetojnë në kontenierë, duke përballuar ngricat dhe të ftohtit.